Giuliano Mehmeti është vetëm 25 vjeç, por që fëmi ka ditur që jeta e tij do të ishte pranë tokës dhe blegtorisë. Në ditët që jetojmë është e rrallë të gjesh dikës si ky i ri, që kujdeset me pasion për baktit. Giuliano e gjejmë në fermën e tij në fshatin Porot, qytetit të Florës. Kam vendosur sepse më ka pëlqyer vendi im të rri këtu, të punoj në vendin tim, jo jashtë, siç kanë ikur të rinj e tjerë. Për mua nuk është shumë e vështirë se unë jam mësuar me to edhe traditë familjare. E trashëguar. Që na strigjyshi, gjyshi, babai i unë. Giuliano së bashku me vëllezërit e tij vazhdojnë traditën e familjes. Në një kohë kur shumë të rinj largohen nga vendi i tyre me shpresën për të gjetur punë apo një të ardhme më të mirë, për Giuliano largimi nga vendlindja nuk është zgjidhje. Kam tentuar nga miku jashtë 3 herë, nuk më zhduku gjë, kam ardhur prapë. Një mesazh për të rinj, të qëndrojnë në vendin e tyre të punojnë këtu sepse edhe këtu ka punë, nuk është keq për punë. Po këtu më të shumti të rrin rrugëve se sa punojnë, merren me kafeneve. Giuliano jo vetëm kullot, miel apo kujdeset për baktit, por edhe shërbimet veterinare i kryen vet. Teksa shijon lirin, ajrin dhe paqen që toka dhe natyra i sjell, Giuliano përcjell mesazhin për të rinjt. Ta duan vendin e tyre, të mos largohen prej tij.